Procedurale është dhe ftesa, po ta lënë në përkthesa ministrja, megjithatë, ose mos mytesh Taulant, atë keqen, kam një ftesë po e bëj kështu, ndoshta shikon rrugës ministrja se ka makinën e ka me televizor, duke qenë se interpelancën time e lanë kështu në pritje e nderuar drejtuese e seancës, dhe duke qenë se unë u përmallova kaq kohë që ajo e kishte në fund vitit, fund vitit, fund vitit, fund vitit, por nuk harroi të thoshte fundin çfarë viti, edhe për qe se mos na del nga 2040-a, unë doja t'i dërgoja kartolinë për fund vitit ta ftoja tek spitali Lushnjë, por dhe kjo ishte ftesa kartolinë për të vizituar spitalin e Lushnjës. Naftën nuk ja heq dot, se edhe ministri këtu ja ka heq dhe bujqve dhe unë nuk ja heq dot naftën, po dy byrek dhe i dhallë do t'i jepe me qef për ta ftuar të vizitonte qenefin në të cilin ndodhet spitali i Lushnjës. Faleminderit.